Pavarësisht pikpamjeve të ndryshme për çështjen Beleri, ne të mund të vazhdojmë të bashkëpunojmë po aq miqësisht, ashtu siç kemi bërë gjatë kësaj kohe duke hapur tashmë një faqe të re. Kolegu Dentias paraqiti qëndrimin e tij edhe unë bëra shumë të qartë edhe qëndrimin tonë se kjo nuk është një çështje politike dhe as çështje të drejtave të njerëzit, është thjesht një çështje e respektimit ligjit për çdo qytetar shqiptar. Është çështje e luftës kundër fenomenit blerjes votës, si një prej rekomandimeve kryesore të OSBE Odirit. Ashtu si Shqipëria, edhe Greqia në respekt të ligjit kreu arrestime pikrisht për akuza për blerje vote. Pra kemi të bëjmë me një çështje që i përket gjyqësorit dhe ku nuk ka vend për ndikime politike nga brenda apo jashtë Shqipërisë. Për pavarësinë e gjyqësorit, vlen të kujtohet, ne jemi investuar në mënyrë serioze, sikundër është investuar edhe vetë Bashkimi Evropian dhe vetë vendet anëtare.